Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi bashkë. Sonte në kuadër të emisionit Startup do të flasim për qasjen e grave në pronë, si e drejt dhe fuqizim ekonomik i tyre. Projekt ky që po realizohet nga organizata Eco Cause Women këtu në Prishtinë. Qëllimi i projektit është ngritja e dijes së grave të viseve rurale për të drejtat e tyre në pronë, fuqizimin e tyre ekonomik dhe avokimin tek institucionet lokale për këtë çështje. Pjesë e emisionit për këtë temë sonte në studio janë Daniela Qoqa, koordinatore projektit. Mirë se erdhe zonja Daniela. Faleminderit që jesonte me ne. Kemi zonjën Premtime Preniqi, zyrtare për barazi gjinore këtu në komunën e Prishtinës. Mirë se erdhe zonja Preniqi. Mirë se ju gjej. Kemi zonjën Teuta Mekolli, kryesuese iniciative së grave në Podujev. Mirë se erdhe zonja Mekolli. Mirë se ju gjej. Faleminderit. Kemi edhe fermerën nga Lipjani, zonjën Sylbie Sahiti. Mirë se erdhe zonja Sahiti. Mirë se ju gjej. Faleminderit që jeni sonte këtu të flasim për këtë iniciativë dhe për këtë realizim të këtij projekti shumë transhishëm në vendin tonë. Por para prakish për ju dhe shikuesit tanë, do të doja të transmitojmë video materialin që kemi përgatitur në teren me gratë e cilat flasin për rëndësinë që ka ky projekt. Projekti ka për qëllim ngritjen e vetëdijes së grave të viseve rurale për të drejtat e tyre në pronë si dhe fuqizimin ekonomik të tyre. Njëkësisht, projekti ka për qëllim përdicimin e regulores për subvencione dhe grante, ku gratë aplikueset që kanë pronë të përbashkët, apo tokë të kemë përparësi gjithmarjes së subvencioneve. Si pas Agjencionit Katastral të Kosovës, në fund të vitit 2019 janë regjistruar 4958 prona në emër të përbashkët, por nuk figurojnë sa prej tyre janë të destinuara për aktivitetet bujqësore. Jam fermere dhe bletore, ku kam mbi 30 koshere me blit, po ashtu kam edhe 5 krerë lëpë që më shture. Jam në regjistrimin e pronës së përbashkët me bashkëshortin. I këshilloj edhe gratë të tjera që të mirën me regjistrimin e pronës së përbashkët, sepse i ndihmon ato gratë në fuqizimin e tyre gjatë aplikimit për subvencione dhe grante në kushtet e barabarta të kemë përparësin. Unë që vëhëm Sylbie Sahiti, jetoj në fshatin Babush të Muhaxherëve, komuna e Lipjanit. Ne mirëmi me bimë mjekësore aromatike. Pas kthimit nga Gjermania, kemi filluar të punojmë së bashku me bashkëshortin tim në fushën e bujqësisë. Regjistrimi i pronës së përbashkët na ka lehtësuar dhe mundësuar që të mbështetemi përveç donacioneve dhe subvencioneve të ndryshme. Sugjeroj që edhe ju t'i përkrahni gratë juaja, që sa më parë të regjistroni pronat e përbashkëta për të përmirësuar mirëqenien e familjes dhe shoqërisë. Ne që sa vite mirëmi me bujqësi, e tërë familja jemi të angazhuar në këtë profesion. Unë si krye familjare jam munduar të jem krahtyre, por e pafuqishme. Jemi në proces të regjistrimit të pronës së përbashkët. Sot edhe unë, si çdo femër, mund të jetë pronare apo bashkëpronare e pronës e cila i takon. Tashe tutje besoj që ëndra ime për një biznis mund të realizohet. Që nga viti 2016, në fuqi ka hyrë udhëzimi administrativ për masat e veçanta të regjistrimit të pronës së paluqme në emër të dy bashkëshortëve. Neve, si ode noterve, obligohemi që në momentin kur dy bashkëshortët bëjnë kërkesë për regjistrimin e pronës së paluqme, atëherë obligohemi që të dy të jenë prezent, në mënyrë që t'i vetëdijsojmë se prona të blehet në emër të dyve dhe të regjistrohen si me pjesë ideale nga një e dyta. Ne i këshillojmë të gjitha gratë që vinë këtu në zyre dhe i tregojmë përparësitë e këtij udhëzimi administrativ. Vendi ynë ka shumë gratë të suksesshme në fushat e ndryshme, modele për të ndjekur e për të marrë shembull. Burrat dhe gratë janë të barabartë para ligjit e si shoqëri duhet të angazhohemi të zbatojmë edhe në praktikë të drejtat e barabarta mes gjinive. Pra kjo ishte një përmbajtje shkurtër e asaj se çfarë përmban ky projekt, por për detajet e tjera do të flasim me të ftuarat në studio. Zonja Daniela, ju koordinatore e projektit, mund të na zbërtheni pak më në detaje realizimin e këtij projekti dhe arsyen pse pikërisht u angazhua të punoni për të drejtën e grave në pronë? Shikoni, unë vinë nga organizata jo qeveritare Eco Cause Women, kush fushve printarine kena në tri fush, në bujqësi,
në ambient edhe në barazin gjinore. Kena pat arsyshme të pas kontakte me gratë në komunat të ndryshme, që askun apo shumë pak gratë kam prona në emën të përbashkët. Fondacioni Kosovar për mbështetjet shoqërive civile, KCSF-ja, dhe Agencioni Zvicran për zhvillim dhe bashkëpunim, Agencioni Suedes për bashkëpunim dhe zhvillim, si dhe qeveria e Dukatit të Madh të Luksemburgut, na kanë përkrahur me projektin për qasjen e gruas në pronësje drejt dhe fuqizimit tyre. Ku po realizohet ky projekt, në cilat komuna dhe si është bërë për zgjedhja e komunave? Po, aktiviteti parë i këti projekti ka qenë sesionet informuese në 7 regionet e Kosovës, ku gratë janë informuar në lidhje me projektin. Dhe muj me e thënë që shumë mire kanë pritë, sepse shumë pak kanë informacione lidhur me qështje në pronës së përbashkët. Te ne ka mbesoni që ka si tabu që janë, ashtu edhe prona është tabu, sepse gruja në përgjithsi kur të shikoni nuk ka drejt asë nga anë e prindve, asë nga anë e burit në pronë. Mandej, aktivitetin e dytë e kena pas trajnimet. Njëtë trajnimet janë bajtë në 7 regionet e Kosovës, ku prezente ishin zyrtarët e barazis gjinore të komunave përkace, ka qenë noterja me cilën, jo vetëm me noterën, po kena marveshje bashkëpunimi me odën e noterve, ku Zoja Suna Salaj ju ka spjegu njërë shumë thjesht dhe të kapshme se si bëhet regjistrimi pronës e përbashkët edhe përfitimet nga regjistrimi pronës e përbashkët, si do mos të gratë të viseve rurale. Aktiviteti tretë ka qenë rreth studimor. Në rrethin studimori kena përzgjedhë tri komunat, Prishtinën, Lipjanin dhe Podujevën, ku i kena formua dhe iniciativat e grave, cilat do të avokojnë të institucionet lokale për këtë qështje. Muj me thonë që shumë kanë qenë të entuziasmume dhe kanë shpre një gëdishmëri mjaftë madhe për vedisim edhe të familjes, se shikoni të na vjen krejt prej burave. Faktikisht duhet grujat vedisohet, për duhet edhe burit vedisohet. A ka qenë interesimi i madhi grave të jenë pjesë e këtyne punime? Po, në infosesione, apo në sesione informua se kanë marë pjesë 118 gra. 118 gra. Dhe bura ka pasë. Kjo numër i madhë. Nikosisht edhe ata të kenë informacione se për qëfar po diskutohet. Po, jo numër i madhë. Po ka pas interesim rëndësishme, po. Edhe në trajnime njëjtë ka pas, edhe gra, edhe bura. Kanë qenë në trajnime 142 gra dhe bura, dhe me thonë edhe zyrtarët e barazis gjinore të komunave përkace, po edhe noterja. Po, pse u zgjedhen këto tri komuna? Këto komuna u zgjedhen, ishte, ne kemi dashtë në gjithë Kosovën. Mirë po ishte projekti vogël edhe u vike mu koncentru në tri komuna ma të afërte. Dhe kështu që në Podujevë është zhvillu në mjaftë bujqësia. Komuna e Prishtinës ka 42 fshatra. Është komune pasën me bujqësi, mirë po nuk punohet fort me komunat e bujqësit. Me këto vende. Mandej, Lipjani është zonë mjaftë të pasën me bujqësi. Kështu që kemi... Kjo ka qenë arsyja për me ngrit vedjena grave të këtynve komunave për regjistrimin e pronës e përbashkë, sepse këto janë këto gra që po punojnë. Po, zonja Preniqi, kur flasim për komunën e Prishtinës, ju si zyrtare për barazi gjinore, nëse mund të na thoni, si e keni pritë realizimin e këti projekti dhe interesimi vetë komunës për të bashkëpunua në projektet e tila? Po, Komuna Prishtinës në veçantit është unë si zyrtare për barazi gjinore, zakonisht kur të na ofrohen projektet e tila cilat ka një vlerë shumë të madhe për qytetarët e komunës tonë, gjithmonë jemi të hapur. Njëtë ka ndodhë dhe me organizatën Eko Kosovomen Prishtina, të cilën faktikisht me fillim të projektit,
kanë hasën për krajën tonë, si nga anë e zyrtarës, do më thonë për barazi gjinore, ashtu të dhe nga drejtoria e bujqësisë në komunën e Prishtinës. Ky projekt muna me thonë se ka pas një vlerë të madhe, për arsye se njëtën ko jemi të zbatu edhe udhëzimin administrativ, i cili është udhëzim që nga viti 2016, ku me ndikimin e këti udhëzimi ka fillu të ndryshohet kjo bukuria e mos regjistrimit pronës në emën të dy bashkëshortëve pronës të palojshme. Njëherit kjo përveç udhëzimit cili ka ndiku dhe më thonë për me fillu në advedisimin e populatës, për me regjistru këtë pronë tash faktikisht shumë vonë viteve të fundit, për arsye se ne dim prej statistikave të mahershme që prona nuk është regjistru asnjëherë edhe në emën gruas edhe në qoftë se ka qenë pronë përbashkë. Gjithmonë ka pas dilema jo se është në emën të njerit nga bashkëshortët, edhe gjithmonë prioritet ka pas në këtë rast burri. Mirë po me hyrje në fuqi të udhëzimit administrativ, dhe njëherit me fushatat dhe këto kampanjat e ndryshme të cilat bëhen si nga niveli jon lokal, ashtu edhe nga organizatat e ndryshme jo qeveritare, ka arrit kjo praktik një famire me ndryshu. Ndoshta nuk jemi nisë, unë të paktën si zyrtare për barazi gjinore, nuk jem shumë e knaqën me atë numrin e cilin regjistrohen. Për shembull në komunën e Prishtinës vetë gjatë vitit 2021 kemi pas 444 raste të regjistrimit të pronës në emër të dy bashkëshortëve. Vetëm gjatë vitit 2021. A dallon kjo nga viti 2020 shifra që do të thotë po besoj për të mirë ka interesim për të e pas parasysh këto se atë për që e thash ma erët nuk jam e kënaqne, është arsyeja se kur e shofëm tërë këtë ndërtim i cili bohat në mbrendësi, vetëm brenda në komunën e Prishtinës, me 444 raste as pak si jam e kënaqne. Mirë po, prapë se prapë kanë lëvizë gjërat, cilat presëm që edhe në tarmen me qenë ma mirë. Mirë po, dukuri cilat neve në shqetson më shumëti, është prona në të aspektin e tokës bujqësore. Ku, si që tha dhe Daniela, femnat nuk marrin as tokë nga ana e familjes të vetë, nuk marrin as nga ana e bashkëshortit. Mandej, ato është problem me qitë dhe nëmën të dy bashkëshortve, dhe më thonë, si pronë të përbashkët, për arsye se janë ato regullat e ndryshme trashëgëmi se shumë gjëra tjera cilat të ndikojnë këtë dukuri. Mirë po, prapë se prapë ne popunojmë, organizatat jo qeveritare gjithashtu popunojmë, që edhe kjo praktik mundryshu edhe kjo qasja në aspektin e barazis të vajzës edhe djalit, që të ardhmen prind të pak të në barëm gjeneratat e rria, të ndryshojnë këtë qasje që edhe vajzës të mi dhonë pasurit ose trashigamin e jo vetë me një banes ose me një vetura, po me dishka tilë të cilën e mbulojnë kove të fundit, mirë po të pak të në dhe tokën në që se kanë pasuri ashtu të tokë bujtësore të japin. Për ndryshe, një femë në që se përveç se që e arsiman edhe shkollon, dhe më thonë për me pas një profesion ajo të vetin, është shumë edhe me fuqeshme në që se i lenë dhe pasuri. Edhe prind të dhe më thonë si të mos gjeneratat e reja këtë du të me pas parasysh që të pak të në që fëse ato nuk kanë marrë trashëgëmi prej familjes të vetë, të pak të në të vendisohen dhe të kuptojnë rëndësin që në që fëse japin edhe vajzës ty në një pasoni cilin e kanë kryu përbashkë të ata dësi bashkërt e mandejt një ullonë të trashëgëmi edhe për fëmive të të. Zonja Preni, që kur flasim për këto projekte, për gjithë ato fushata vendisuse që thatë ju dhe naturisht duke përfshi edhe udhëzimin administrativ i cili sa e di është akoma në fuqinë se eventualisht do të vazhdohet edhe gjatë këtij viti, sepse më duket ky muaj mars është muaj kur edhe vendoset nëse duhet vazhdohet ose jo, u bën tashmë sa vjet, mendon që këto kanë pas efekte pozitive, fushatat vendisuse, organizatat me projekte dhe vetë lehtësira që janë ofruar për mes udhëzimit administrativ. Po, po. Gjithsesi, kjo është e pa diskutueshme, që fushatat edhe ky udhëzim administrativ, i cili ka nevojë prapë mu vazhdu, me të vërtetë ka pas një pozitivitet në këtë drejtim, për arsye se vetë fakti që i lejohat, do më thonë, mu regjistrua dhe i kërkohat në qafse
shkon në, për shembull, në drejtorinë e katastrës edhe kërkon automatikisht me pas edhe bashkëshortën prezent, edhe mu ja ofron edhe informatat, do më thonë zyrtari katastrës, se e ke këtë mundësi me regjistru, edhe këto i ki privilegjet e tuja, atër kjo veç tregon që edhe po mendoj pej vitit në vetë rritën. Mirë po, në nivel është, në thash edhe ma heret, prapë se prapë nuk jem shumë e knaqne, mirë po prapë kure marrëm ato statistikat edhe bojna një dalim, do më thonë, pej vitit në vetë, edhe si ka qenë edhe vitet ende edhe për para luftës, atër me dëvërtet ka njëtë shumë gjanat për para. Mirë po, presëm që me shku edhe ma tepër dhe ma tutje dhe ma mirë. Mirë po, problemin kryesor ne kemi këtë punën e trashëgëmisë, cilën ende nuk është, do më thonë, aqë shumë e zhvillume, kur dihet që vesh nivellit të Kosovës i kemi vetëm 4% pronave të regjistru me nëmën të veçëm, do më thonë, si pronë të taman e gruas. E kjo është ajo që kjo dukurit faktikisht neve si zyrta për barazi gjinore nuk na flen ashtu të pozitivisht, për shkak se presëm që pas gjithë këtyre kampanjave, gjithë këtyre lehtësirave administrative, mës me shfrytzu, me të vërtet është pak jo e këndshme për neve si zyrtarë. Është shumë interesant kur flitet tashmë, sepse gjithmonë kemi fol për atë se duhet të regjistrohet prona në emër të përbashkët të dy bashkëshortëve. Tani po dalim tek një segment tjetër, prona bujqësore që e të letë kupton që është shumë rëndësishme për se cilin që edhe toka të ndahet apo të jetë në emër të përbashkët të dy partnerve ose bashkëshortëve. Zonja Teuta, ju përfaqësoni iniciativën e grave të Podujevës, pe them iniciativë nga se është një grup i grave cilat është zhvillu pas këti projekti dhe do të ka marrë detyra të rëndësishme për të realizuar ditëve në vazhdim. Pse, po e them pse ose si e konsideroni ju këtë, pse duhet jetë rëndësishme që prona bujqësore të regjistrohet në emër të përbashkët të dy partnerve? Mas pare e përgëzoj iniciativën e OJQ-s e Kosovën, se ka bo një punë të jashtë zakonshme, dhe ka bo një draft regulore në për komuna, në për reguloret e komuna, dhe më thana ja ka qenë si kriter, për përfitimin e subvencioneve në për komuna. Kjo ka qenë shumë iniciativë e mirë dhe përgëzoj për këtë punë. Ma heret, kjo kriter nuk ka qenë, ose u përfil shumë pak. Si që dihet në Kushtetutën e Kosovës, në 2016, është bo kje draft regulore, dhe ajo duhet ashtë të përfilet, të logarit, se nësot jina është e demokratik, dhe duhet i kim drejtate barabarta. Ma herët, do me thonë, gruja fermere ka punu në tokën ku shamëll jeton, pa morë për asysh, ose të baba, ose të burre. E ka zhvillu punën e vetë, biznesin e vetë, në tokë jo dë vetën, do më thonë jo në pronë dë vetën jo, po kryesore ka punu si biznes, ka hecë biznesi. Mirë po tash si kriteri kemi vu edhe pronën e përbashkët, ose pronën e vetë, ose pronën e përbashkët. Tash të normal, këto kriteri duhet të respektohen, edhe si shoqni duhet zbatohen kudo në për komuna. Të aplikosh për një subvencion, për një grant në institucionet tona, mësaj di kriter është një ndër kriteri? Nuk ka qenë shumë, po. A ka qenë që të kërkohet që pronat e jetë në emrin e gruas? Jo, nuk ka qenë, po jo kështu definitive si kriter jo, ku me dico. Nuk u respektu shumë. I është dhënë për parësi gruas, mirë po në regulore nuk është që kërkun. Edhe ende nuk është cekat, mirë po ne e kemi punum për ditësimin e regulorës për të avu pikën kyqe, do me thënë, gruja cila ka pronë të përbashkët apo të vetën, gjatë aplikimit për subvencione apo grante, të ketë përparësi gjatë marjes e subvencionit. Edhe kjo është shpërndanë në tri komunat e Kosovës, do me thënë Prishtin, Lipjana dhe Podujevë, edhe ato veç janë në shqyrtim, edhe dëshojmë se që ka do të bëtë, e besoj edhe kemi premtime që do të vihet në regulore për me pas gratë cilat kanë prontë përbashkët përparsi. Në kushtet barabartat, kuptohemi. Si që ndronë kjo në Podujevë, sa kanë gratë? Për njëherë është sfiduse për gratë, edhe për rejten, edhe për komunitetin, mirë po është e rëndësishme të vuhet si kriterë.
Këto llogaritë që jemi shoqërinë demokratike dhe duhet zbatohet. Njëherë në komunën e Podjeves ka shumë pak femra që e kam pronën e vetë, ose pronën e përbashkët. Mirë po, tash që kina pas kitakim me ojeqën, veç kam fillu me punu ki drejtim. A ka pas interesim nga ona grave që në pjesë e këti projekti? Po, veç kam fillu me punu ki drejtim. Qëka keni diskutuar ma shumë? Po, pa tjetër veç jam kurioze ta marrë dhe mendimin e të utës. Qëka është diskutuar ma shumë në takimet e tila me gra, cilat kanë qenë qështje që janë ngritur ma shumë, po flasë për komunën tuaj në Podujev në të rrasë? Po, gjithmonë tashte të e logarisi ne kemi një qenë një shoqëri krejt tjetër, tashë jemi një shoqëri demokratike, do me thonë shoqëria si shoqëri është pak ma konservatore dhe hezitojnë këtë aspekt. Mirë po, gradualisht do të fillojnë, punojnë dhe e shohin se është ma mirë me e pas në këtë drejtë me punu ma... Nga njëherë është ajo qështja që gratë jo që nuk dëshirojnë, por ju mungon informacione i duhur, nuk din të ndjekin rrugën se si duhet vepruar për të arritur deri të këpika që atuar. Po, edhe kjo ka qenë, se nuk njoftun për gjdo detaj edhe gjdo... Procedur që se që shkon, do me thonë ishin do lecira që i kuptu nga gradualisht edhe mundësit jo matë favorshme, kështu që ato nuk hezitun edhe fillun në këtë procedur edhe jo në drejtim procedurës. Po, këto është problemi të prona të regjistrimi i pronës, problemi që ndronë edhe se shumë familje nuk e kanë prona në asnë mënë të bashkëshortit. Kjo është një dukuri, kjo është cilë edhe e rritë advështërsin do shtatë të regjistrimit më ndaj në mënë të dy bashkëshortve, përshkak se me dëvërtet kanë kalu shumë vite edhe kanë probleme më ndaj edhe vetë bashkëshorti me regjistru në mënë të vetin, mund me fillu jo vetë në atë aspektin e mbrendshëm familjar me zëvlazërve, apo edhe motrave tyne, mirë po edhe shkon në shumë generata të mahershme ku nuk është fare regjistrum. Kjo përsjell të mandejt, më thonë, paralizimin e kësajt cilën thamë edhe maherët, përsjell shumë problemet matë mëdhaja. Po, e kemi zonjën Sylbie këtu e cila duhet jetë shambull për gratë tjera, se si ka arritur të regjistroj tokën bujtësore në emër të përbashkët. Zonja Sylbie, për ju a ka pas rëndësi këj projekt, apo ju veç e keni kry këtë procedur para realizimit të këti projekte? Edhe unë e deshta me cikë se edhe unë kam një trajnime shumë, jam kryetare shoqatës Parojsa, edhe kam biznesin në mënë temë qysh nga këthimi për Gjermanisë dhe kam punu në Gjermani në shtetet e jashme. Mas këthimit jam regjistru si shëqat edhe si biznes edhe kam marë pjesë në përtakime. Për ndryshe, rjeti grupit grave të Kosovës jam antare atë edhe une kam marë trajnime edhe kam avoku për drejtat e grave në trashëgimi edhe në prumë. Juve që keni ditë sa është rëndësishme kjo andaj edhe keni regjistru me këthimin të uajnë nga Gjermania? I kam ndjek trajnimet në rjetin e grupit grave, kështu që edhe kam fitu projekt edhe kam marrë trajnime edhe une në për disa fshatrat komunës Lipjanit. Aty kemi qenë shumë sukseshme edhe kemi fillu edhe na vendisimin e grave, po spari e nisë na pej vetit e kom kry procedurën ma heret, jo, masi e kom fitu projektin, atëhere e kom bo procedurën ma spari pej vetit, ku e falenderoj burin që a i ka pranu me shumë knatësi edhe e ka po që nëse fuqizon grune, fuqizon familjen edhe vetë vetën, atëherë se na gjithë herë kemi punu, po nuk kemi pasë edhe na se kemi pasë prunën, buri jam se ka pasë asë për veti prunën e ndame. Kështu që e kemi fillu iniciativën për vetë vetës edhe të e po që është shumë rezultat edhe është shumë knatësi kur e ki prunën edhe deli thu dikuj tjetër, atëhere e din që i njëspe vetë vetës ke po suksese, ke po punë të mira, ke kry punë të mira, plus në komunën tonë i falendrej gjithë që kanë respekt, ku shkojmë na që i kemi prunat ose që jemi si fermire sukseshme, unë i falenderoj që ata kanë shumë respekt ndaj njëve grave që punojnë bulqësi. Tash me këte organizatën e Kokos Women, qëfar po punoni, qëfar po realizoni se bashku në kuadrë të këti projekte, cilat janë takime që pëmbani me gra, qëfar po diskutoni me konkretisht? Realitetin të thëmë, ne kemi bo me ndihme në Kokos Women, kemi
ba iniciativën e grupit grave të Lipjanit, po diskutojmë qysh me u fuqizua dhe gra tjera, qysh me pas në tarnën sukseset edhe ato si na, edhe realitetin jem të interesune me bo na i kërkes edhe na i ide tonat që kemi nevoj edhe kanë nevoj gratë e komunës tonë edhe gjithë Kosovës që edhe gratë të cilat e kanë pronën edhe punojnë, dojnë me punu, atëherë mi u letësu mundësia, dhe do të thëtë me vazhdu punën edhe me regjistru prunat edhe tjerat. Realitetin e shani punë shumë të shkëllqyshme që kjo është një për të ardhen keq për gratë e Kosovës cilat kanë punu në për prunat huja si që të kënzojat, ma para prakisht se është për të ardhen keq kanë punu edhe asniherë nuk kanë pas knatësi se në tokë të hujen nuk e ka ditë qka do të tutje. Në tardhe, e tash, se cila që e ka e ndjen një siguri, e ndjen një punë, e ndjen një knatësi, është pruna e vetë, është pruna familjes për bashkë, atëhere krejt familja kanë knatësinë dhe punojnë dhe kanë vëllënëti. A ka pas gra të interesume të jenë pjesë e këti projekti dhe këtyre diskutimeve në komunën e Lipjani? Po, ka pas gra dhe ka gra të interesune, po edhe ato si që krejt në Kosovë që kanë problemin, ka që ende prunat janë nështë a jenë ble me vite, nuk kanë mund të më përkëthy edhe nuk mund mund api gjëshve e stërgjëshve. Kjo është problemi shumë i madhë. Unë e përveti... Kur flasim për gratë fërmere në komunën e Lipjanit, sa ka gratë fërmere të cilat realisht punojnë në token e tyre dhe të themi token e tyre, apo kujdo qovë dhe që ka nevoj të jenë pjesë e këti procesi për të regjistruar token në emër të përbashkët me bashkëshortin e vetë? Realisht, më nalë me mendu se cila gruna shta e ka dëshiren me pas prunën mi veti, edhe me pas punën në token e vetë. Po dikujt nuk i jepet mundësia, atëhere, unë e kisha thonë që sa ma shumë të interesohen edhe të janë të kyqën burat, sepse kjo më varet ma shumë pionës të burave edhe pionës të familjarve, nëse burat vedisohen, atëhere grat do t'i kjenë prunat e veta, së bashku me burat edhe atëherë do t'jenë punët gjithëherë ma mirë edhe do t'jenë ma të naqën. Shoqëria dhe mjedisi, do të thotë edhe familja, do t'jenë shumë në gjendje ma të mirë edhe kjo ja vlenë. Po, Zonja Daniela? Shikone, është problem mjafti fillë, kjo është problem shtetënor, sepse tokat nuk janë të regjistruara asë si e ceku zoja premtime, nuk janë të regjistruara asë në emën të bashkëshortëve. Mirë po me kësi iniciativa, me kësi projekte, mund të fuqizojmë gratë, punojnë pak ma shumë në ato ashtu se ashtu mirën me vujtësi, për në ta kenë një siguri për veti. Ajo është për të mirën e familjes, për mirëqenjën e familjes, kur është gruja e forte, fuqizuna edhe shoqënia është e fuqizume. Edhe besoj edhe shpresoj, edhe pëngëzojmë faktet se veç i gratë ka njësë procedurat, mas këtënve trajnimeve, mas avokimeve, mas kretë, ka njësë procedurat për regjistrimin e tokës përbashkët. Iqë ma larkë se promë, thyrën prej zoja Nazife Gashin nga Podujeva, ma dha një lojmë shumë të mirë, tha unë veç prej nesërmi të filloj procedurat për regjistrimin e tokës përbashkët, pronës përbashkët. Zoja Ganimete se diu, edhe ajo është në proces të regjistrimit pronës e përbashkët, dhe me thonë, ka frytë. Dhe thëtë, pritjet e juaja në realizimin e këti projekti janë realizuar? Po, presim edhe ma shumë. Shikoni se ka punë shumë. Na e na vedishëm që i përnime ka punë shumë, se do të duen munda mas pari në dërmjet vlaznive. A më besoni që puna në terena ka të regu që tokat janë nëmën gjyshit, stërgjyshit, agjve, halave. Këto e në proceset që i duen më kry gradualisht. Mirë po gratë janë të i dhonë zërë, sepse po e shojmë përfitimet, se po fitojmë, do të fitojnë subvencione dhe grante, do të kemë përparësit përfitimin e granteve dhe subvencioneve me këtë projekt.
Që realisht, kur e shikon se si do tjetë e ardhja e një registrimi të pronës e përbashkët, do tjetë fuqizimi ekonomik i komplet familjes, pa më varsisht, me atë që po ofrohet në kuadrë të përkrajes në subvencionit. Ashtu është, edhe familjes, po edhe shoqëni. Edhe shoqëris në përgjithësi. Kur ta keni ju familje në fort, të keni shoqëni në fort. Kur ta keni familje në panvarën, se automatikisht aty bëhen vendet e punës. Kur e gjithë familja punojnë bashk, aty i keni të hekun prej skemave sociale shumë njerës. Shoqëria automatikisht fuqizohet. Kështu që besoj edhe shpresoj që me këto trajnime, me këto avokime, me këto rrethe studimore, do të vedisohen gratë. Më besoni që do të vedisohen edhe do të vazhdojnë rrugën e vetë. A keni pasë vështërsi gjatë realizimit të këti projekti dhe përsa ko e keni planifikuar të finalizat? Projekti, po, kena pasë vështërsi për shkak zgjedhjeve lokale. Projekti është para parë për 6 mujtë të finalizohet. Zgjedhjet lokale në kanë nga delësu shumë, të risa u qeveria lokale krejtë. S'kemi mujtë me bo kontakte bashkës, qështë i kena planifiku me kryetarët e komunave me këto, po... Sepse është dasht jenë kyqur edhe zyrtarët komunal, pas taj kjo... Zyrtarët komunal, mirë po me zyrtarët e barazis gjinore, me zyrtarët e bujqësis, ne kemi komunikua dhe ata kanë qenë t'informum, t'ankon. Me ardhjën e kryetarëve në për komuna, jonë informu, edhe shumë shpejt vazhdum, ja dërzum draft reguloret, për përditësimin e regulorëve ku gratë do t'kenë. U mirë prite? Po, po, muj me e thonë që po edhe kena hasën për krahje, edhe besoj që do t'punohet. Shpresojmë, roli i këtyre zonjave tashme si iniciative grave në për komunat që përfatsojnë, qëfar konkretisht ju keni obligim nga këtë projekt të bashkëpunoni me komunat e juaja? Interesi i grave dhe vullneti tyne, puna, angazhimi tyne që kam për bizneset e tyne, neve në detyron që të përfilëm kërkesat e tyne dhe të drejtohëm në për komuna. Ju do të monitoroni një farë mjëre punën e komunës në realizimin e këtyre projekteve dhe ndarjen e subvencioneve dhe granteve? Po, do të kërkojmë në për komuna që të shprehim vullnetin e grave, kërkesat e tyre, dhe aprovohen në gjdo komunë që ato jetojnë edhe veprojnë. Dhe më thonë, do të mundohem në të mirë tyne. Po, a jonë përkrahë deri tani gratë fërmere, po të sesh nga komuna Podujevës? Po, në komuna kam pas përparësi, se do mos komunën e Podujevës, edhe në komunë Prishtinës, po, komunë Podujevës, në për subvencione, gjithë mund ka pas përparësi gratë. Ka apliku gruja, ka pas përparësi. Dhe ka qenë përfituse? Ka qenë përfituse. Gjitha aspekt. A ka shumë gra fërmere që tani po punojnë në Podujevë? Po, komunën e Podujevës ka fërmere, se u mërna me bletari. Dhe më thonë, kriterë që ka qenë në për aplikante, kanë qenë, dhe më thonë, gratë kanë qenë përfituse, në që se veç ka apliku gruja, ajo ka qenë automatikisht e përfituse në ato projekte. Po, zonja Sylvie, ju punën tuaj tashme do të keni në monitorimin e komunës, apo në ndarjen e subvencioneve dhe granteve, si iniciative grave të Lipjarit, më falë. Shpesoj që po, edhe realitetin të thamë, unë gjitha her tashmenoj edhe bisedojmë shpesh her me djemë, edhe unë për veti flasë gjitha her me djemë që edhe ne t'ja vjepim vajzë aftuna, trashigimin që ju takon, edhe realitetin unë do t'interesohena edhe gra tjera që t'kemi sa ma shumë gra të cilat punojnë ta kanë pjesën e tyne të përbashkët, prunën e tyne të përbashkët me burat. Sa ndihmon komuna Lipjanit gratë fërmere? Realisht, nuk muj me thonë që nuk ndihmon komuna Lipjanit, ka ndihmu në kathir gjdo herë, kur ka nevoj diqka me diskutuas, kur kena pas diqka takime, na gjithë dhe herim i konë të informume. Po në subvencione, grante? Kam do dhe grante. Sepse keni drejtorin për bujqësi dhe sigurisht... Kemi, kam do grante dhe ata, po
knaqësia nështë asu konë bashkë 50-50 ose diqka, po mundet me qenë mu përmirësu, atëherë ka pasë edhe gratë cilat kanë përfitu. Realisht e na nuk jenë do shumë në subvencionet mëdhaja, jenë do ka gjysari serë, ku na për neve, për mu, për shambullo dhe për shumë gra, nuk ka qenë shumë, unë për veti si më kanë e interesun edhe asniherë nuk kom apliku për gjysari serë, sepse unë e kam sera ma shumë edhe për mu nuk kom qanë pesh, kështu që ju kemi dhanë për parësi edhe tjerve, dhe të përfitojnë edhe tjertë, po neve nga ka përkra komuna, si për shambull për pandemi, nga ka përkra neve fermereve që nga njuhin edhe din që jemi fermere, saksisht që mirë me mëmbujtësiat, nga ka përkra komuna Lipjanit, nuk mui me thonë që s'na ka përkra. Natyrisht, komunat kanë bugjetin e vogël, por drejtorit e tila bashkëpunojnë me Ministrinë e Bujtësis drejt për drejt dhe mund të ndikojnë në këta aspekt, për atë edhe ju pyta. Sa i përket granteve të mdoja, ku ma apliku edhe unë e disa herë, po nuk jëmë përkra. Ministrit Bujtësis? Po nuk jëmë përkra. Fatë këtësisht, në shtavë... Ske plëcu kriteret? Nuk e di diçka. Ndonjëherë vjen... Ke marrë ndonjë përgjigje, ndonjë arsye? Ndonjëherë vjen në pytje të shumë fermeret mija që kanë ankesë shumë, edhe unë për veti. Po e them këto, sincerisht, që na nuk kemi pasë për krahje, sepse për mu, unë e vojit një diploma e shkullës mesme, ku unë ato nuk e posedoj, po vëndeti edhe puna së më ka nalë, kështu që praktikat që i bëj edhe që i kam në shpe, edhe që i punoj, i praktikoj gjdo herë, nuk më ka mungue, edhe pse se kom pas shkullën, to ka s'ka pas nevojt të kam unë atë problem, atëherë nuk jëmë përkra, për shumë nështë arsye tjera, po nuk jëmë përkra, ka apliku edhe burri, me qenë se edhe na e kemë tukër në përbashkë, po edhe ajë nuk u përkra. S'ke pas përparësi në këta aspekt? Jo, s'kom pas përparësi edhe atëherë, po të thamë, kur të e marë, e këta kësha dishtë me cikë që mu largu shkulla e mesme, ose diqka se fermeret është më katë, mos më përkra. është kriter? Ka qenë kriter, edhe është kriter, edhe me thonë drejten, është më katë një fermeret, mos më përkra, nga shteti, kur ajo ka vëllnet për punë edhe punësën edhe kritë familjen edhe shëqërinë. Në mungjes të diplomës e shkollës e mesme, kjo është arsyeja. Po, kjo ka qenë kriterë edhe me thonë drejten atëhere, disa kriterë kisha pas qef edhe na si gra me avoku për drejtat e gruës që edhe dhe me thonë krejt bëjgjve që mësë mirët parasysh, sepse nëse shkojmë ashtu atëhere, nëse lypëm vetëm shkolla ose diqka të ketë, shumë pak ka fermerë cilë të mirën me bujtësi edhe i kanë nështa shkollat edhe shkollën mesme ose matutje. Kështu që... Dhe duhet lecuar në këte aspekt, sigurisht ju ngritën një qështë shumë të rëndësishme për organizatat në këtë rast edhe për EcoCos Women, për të shikuar, për të punuar edhe në këte aspekt, të lecohet edhe kjo kriter për gratët cilat shprejnë të shiren që të punojnë, mos tjetë kriter bazë. Ju lutëm edhe une... Ndoshta kemi edhe zyrtaren për barazi gjinore, që edhe këto mund të angrisin në nivele komunale këtë qështje. Zonja Preniqi? Besa kuptova une është kriter i ministri. Ministri? Ministri pujtësi. Se në nivel lokal nuk është. Jo. Realitetin ministrut pujtësis, unë e folja për grantët e mëdhaja, që kemi kërku, nuk jam e vetë një apokon, ka mund të Lipjanit që ka kërku grante, edhe ka kry familjarët cilat janë shumë sukseshme. Kanë pika grumbullimit, kanë shumë, punojnë shumë. Realitetin dhimen, gratët cilat punojnë atë shumë, edhe nuk i kanë disa drejta atëhere, dhëtë na gjithë mund me avoku për drejtate grave, si në prunë, si, do me thonë, një institucionet të cilat grave dhëtë mi fuqizdo në shumë aspekte e ju vetëm të... Pikrisht edhe kjo emision është një ndër ato, për ngritjen e vedijes e gjithë shoqërisë ashtë rëndësishme, regjistrimi prunës e përbashkët në emër të dy bashkëshortve. Zonja Preniqi, kur flasim për punën dhe angazhimin e vetë zyrtareve për barazi gjinore në për komuna, cilat janë konkretisht detyra të tyre ose angazhimet që ato ngrisin në kuadrë të punës e tyre? Si zyrtare për barazi gjinore, cilën jemi, do më thonë, prej 2003-ës,
çështja kryesore e detyrave të punës ka qenë po kjo barazia mes dy gjinive. Ku sa i përket, do më thonë, prej 2003-ës, kur jemi themelun të gjitha komunat e Kosovës, çështje kryesore kyçe ka qenë sidomos në niveli punësimit të femnës, ku në vitet e para, do më thonë, në niveli punësimit nuk ka qenë ashtot i knaqëm. Mirë po, me kohë, do më thonë, në vitin tash 2021, sa i përket nivelit të punësimit, femna është, muna me thonë, dikon me siguri 50% në atë aspektin e nivelit lokal në komunën e Prishtinës. Mirë po, tash ne gjithmonë ato kërkesat tona i kemi rritën në normal. Tash ti nuk e kemi çështje kryesore vetëm punësimin e femnave, por çështje kryesore kemi pozitat vendimarse, ku kjo dukuri ende ka ko për mu bo në atë nivelin e 50%. Kemi shumë ngecjen si në aspektin e nivelit qëndror, ashtu edhe nivelit lokal, te pozitat vendimarse, për shkak se kur mirët parasysh për shembull nivellet sa më të ulta nëse janë të pozita vendimarse, aty zakonisht i gjen ndoshta femna. Mirë po, edhe bine një farë balanci i barazis. Mirë po, kur mirën pozitat më të larta, atëherë automatikisht aty vetëm i gjen gjinin mashkullore. Për me marë si shembull konkret, edhe zakonisht në përtakime gjithmonë e kam këtë shembull që e konsideroj si shembull shumë interesant dhe është. Në qëfë se e shofëm drejtorit drejt në faktikisht çështjen e arsimit në komunën e Prishtinës. Deri sa kopshtet, të gjitha janë në drejtoresha, janë femna. Mës të flasëm edhe personeli i edukativ, gjithashtu është femna. Mandej fillojna në nivelin e shkollave të mesme të ulta. Aty vetëm fillon murrit gjinia mashkullore. Edhe bëhet një farë balanci gjinor. Mirë bo, kur të shkojmë të shkollat mesme, atër vetëm gjinia femnore bjen poshtë. Kjo është një dukuri shumë interesante, do më thonë, sa ma shumë që rritët niveli i pozitës, dhe i asaj hierarkis më të lartë, atër gjinia femnore veç bja në ato pozita vendimarse. A sa ma i ullë që është, do më thonë të kopshtet, asë një mashkull, më duke të asë nuk aplikojnë për me qenë drejtar, ndërsa në shkullat e mesme, është veç numri krejt tjetër. Pra kjo është në cilat ne si zyrtare për barazi gjinore, gjithmoni ja pëm përkushtim matë madhë këtyre qështjeve do më thonë ma madhore. Ja për shembul edhe në aspektin kërë zbatohet puna e ligjit për 50 me 50. Niveli qëndror qështë në start me zgjedhjet lokale, edhe zgjedhjet në përgjithsi kur pibon, nuk për realizon atë dukuri, do më thonë vetë për shkel atë që e ka miratu vetë. Mirë po, se prapë ne edhe për kondër atyre levizjeve cilat i kena borë që do të më thonë në 18 vjetë, edhe për kondër atyre pëngesave cilat i kemi gjatë tërksoj rrugtimit që i kemi pas, prapë nuk kemi të knaqën me nivelin prapë që i kena rritë, dhe se kemi ndryshu shumë, nuk është e njëta si kur ka qenë para 18 vjetë e si kur tani, mirë po edhe kërkesat rritën normal, edhe nga ana jonë gjithmonë rritën, se në qofë se mbesim në të knaqën me diçka që a kemi arritë, atër do të stagnojmë edhe do të mbesim i... Po vetë brenda komunës Prishtinës, apo respektohet kjo zonja Preniqi? Po në thashe jo... Apo ndryshime ndër pozitave të brendshme vendimuarse? Po për momentin ende nuk është vendos, nuk di sa kanë moralizu, tani për tani. Në mandatin e kalum kemi pas një ndryshem të mirë, ku me një period të kohore kanë qenë 8 me 8 drejtora, 8 femna drejtore. Mirë po, mandej me një kohë caktum, kur ka dhonë dorheqje drejtor nga një pozit për arsyet e saj personale, është zavendësu me njëherë me një burë, kështu që, do më thonë, më përfundimi mandatit kalum ka qenë me 6 drejtore komunë. Deri sa ka qenë 16, do më thonë 6 kanë qenë 10
6 femna, 10 mashkuj. Kjo është një jo balanc, gjinor edhe për kundër asaj që për shambull ish kryetari në fillim e ka bo 8 me 8, mirë po mandejmi ndryshim, gjatë rrugës që janë ndryshuar. Sigurisht që pyeta për këtë sepse ndryshimet e tila ndikojnë drejt për drejt edhe në gjithë shoqërinë tonë, kur kemi shambuj të tilë që janë të mirë. Zonja të ute, a ju tha që mereni me bletari, që sa ko ju keni filluar të mereni me këta? Unë me bletari mirën që 12 vite. Që 12 vjetë? Po, bletaria është një profesion edhe një biznes vetëm prus. Është një biznes që gjdo femen mundet me punu me këtë biznes. Është atraktive edhe është shumë e mirë si profesion më marë edhe kuhën që e kje përshamë të limitume që ose punan, mund është më marë me bletari në kuhën e pushimit përshamë ose jashtë orarit punës. Ju, a punoni pun tjetër, apo vetëm bletarin e keni? Jo, veç me biznes mirëna, me bletari. Sa është vështirë kjo për ju? Sa keni bletën që mbani? Kom startu me pak bletë njëherë, vazhdim e shtani e martu e rritë numërën e bletëve. Për momentin nuk kam shumë bletë, për mbi 30 soka bletë i kam, po unë e mirëna me to vetë. Dhe më thonë në menagjoj, biznesën... E filluat kështu me dëshira, apo ishte edhe kjo në kuadrë të ndonje projekti për krahës, sepse shumë grade kanë nisë kështu biznesin e tyre, ku tashmë kanë fuqizu dhe janë shumë të rëndësishme për shoqërinë dhe ekonominë të. Po, unë kom fillu si biznes vetëm më marrë me diçka, mos me najtë kotë. Të lugari se punë nuk më isha me punu, edhe isha më bajtë se familjes, ljupke ko, i kisha fëminë, në shpiv dashke më kujdes me ta, edhe si biznis e logarisha se mune mja dalë, me punu edhe me mbajtë familje. Si biznis, bletaria, dhe më thonë, është fitim prurse. Mune është me punu me to edhe me pas fitim, me një rogë, me satare, mune është me nëcjerë me bletari. Që 12 vite, une që mirëna me bletari, në vitet e pare ka pas mjallë, dhe më thonë, gjdo vit, une kom pas mjallë të mishit. Mirë po në vitet e fundit, po shie se koha, klima ka ndryshu dhe bletaria po vjen veçtura, do me thonë po nuk po zhvillohet sa duhet bletaria, nuk ka mjaltë në teren të Kosovës. Do me thonë as 50% nuk e përmbush kërkesat e tregut. A keni ju përkraje institucionale, a jene subvencionu të njerë, qovë nga komuna, qovë nga ministria për punën që bëni si grua fërmire? Po, unë si grua fërmire, mas pari jam kyqë në shoqatën Lapi, atë jam kryesore, do me thonë jam në kryesit shoqatës Lapi. Pastaj, dy vitet e fundit veç është formu kryesia lidhës bletarve të Kosovës. Unë jam nën kryetare e forumit gruas të lidhës e bletarve të Kosovës. Ma herët ka qenë një kryesi, mirë po tash kryesia e re e filloj pandemija, pak se u punu, angazhime ka, vazhdimisht punohet ki drejtim. Mirë po, ministria duhet me pasë konsiderat jashtë zakonshme për bletari, sepse është një lëmijës e një biznes që shteti duhet të ndihmoj në gjdo aspekt, në trajnime, edhe në pajisje, edhe në blet, po sidomos kohën e funet, po shihet qartë se bletaris duhet të ndihmoj me bimjallë dhënëse, pra gjdo komun duhet të ketë parasysh që të furnizaj bletarët me bimjallë dhënëse, pëndërës se bletë ata shkohën e funit përshje se klima ka ndryshru jashtë zakonisht, edhe në pranë verë heret, aje nuk mund delë natyrë të kulot, e vera kur po fillon vesh po nëzhet kuha dhe aje në këta nuk mundet me mbledhë, kështu që është e nevojshme, gjusë që është të kultivuam bimjallë dhënëse. Gjdo komun do të aketë parasysh po dhe ministria. Zonja Sylbie, ju merreni me bimë një kuese aromatike, qysh nga këthimi juaj prej Gjermanisë? Pse filluat pikrish me bimë një kuese aromatike? A ishte në kuadrë të ndonje projekte dhe kjo apo ishte dëshire juaja të nisën një këtë punë? Jo, pas këthimit nga Gjermania, unë kam punu atje 7 vite, me bimë, ka pas bimë shqeruse, erza dhe bimë dekoruse. Atëhere, unë kam qenë shumë interesume në Gjermani, që ato bimë më kanë interesu edhe kam, qysh me thone, kam ndjek zdo bimë se qka nevojitet edhe qysh është puna gjithë qka. Atëhere, mas që më këthypi Gjermanisë edhe gjdo herë, kumë të ndu mu këthy në venin temë,
pas përfundimit luftës e kemi pas me burin, ja kemi dhënë një tjetër në fjallën edhe kur kemi shku në Gjermani që nëse Kosova, do me thonë, ndërpritet problemet edhe lufta edhe gjonat, atëherë do të kthejemi. Në vitin 2000 kemi marrë iniciativen më këthy edhe me arë në venin tonë me punu, sepse atë punë që kemi ba, atje nuk je i knaqërën, su kur në vendin tonë që je edhe e ki tokën tonë, pse me nejtë atje. Atëherë kena vendosë më këthy, e buri nuk kishke punë, edhe familja thëmija ishin të vogël, kam fillu vetë gjdo gjanë pejtë zerës e tutje. Ta shjetoni me bim mjekuse aromatike nga puna që bëni, nga fitimet që keni, si familje me to jetoni? Ta shjetoj me to. Që nga bimet aromatike dhe shëruse dhe dekorative, atëherë tash i kumë shëndru gjitha në ilaqe populore, që latë po kanë shumë sukses edhe po kanë shumë efekt të njerëzit, ka kërkist madhe, realitetin edhe ka shërim shumë madhe. Keni fillu nga bimet mjekuese, keni arritur të i shëndroni edhe në ilaqe populore dhe shihet kjo që është një zhvillim i mirë i gjithë punës, i desë tuaj dhe tashmë biznesit e cilin po e zhvilloni si familje. Me që jemi nga minutat e fundit të emisionit të zonja Daniela, duke që pritjet e juaj janë e kuadër të realizimit e këti projekti janë të mira, janë pozitive, keni projektet e tjera të radhës si organizat, që ka të tjetë? Gjatë rrugës e rejë? Ne jemi rrugës. Për momentin jemi duke e pritur një donacion nga Convoy of Hope nga Gjermania. Prap piksionime kena po dujevën. Gratë fermere, së rishë dhe të jenë? Gratë fermere, ku do të donohën sera. Kështu që ta fuqizojmë gruan tonë, se është punëtore. Është aftë tja delë vetëm banë. Më besoni që janë shumë gra punëtore dhe të përkushtune, si për familje, por edhe për punë bujtësore janë shumë gra të ofta, jo vetëm po dujeva, po kretë Kosova kena gra shumë të mira. Kështu që do të vazhdojmë. Është mirë kur iniciativat e tyre, projektet e këtyre grave përkrahën, është sa do e vogël që është përkraja, është një stimulim për gjithë punën dhe angazhimin që këto bëjnë. Më besoni vetëm shkëlqimin syme, ja u pa mjaftën. Më besoni se me qaqë përkushtime punojnë punën e tyre, që është knatësi kur t'i shifni gratë, e sidomos kur t'i mbjellin frytat e punësve. Kjo është shumë rëndësishme. Shumë, shumë është me rëndësia dhe fatmirësisht, unë përëthem, nga do që kena shku në teren, gjitha gratë në t'gatshme t'punojnë. Pra t'i fuqizojnë, t'ju japim krahë. Përsa ko pritët ta realizoni projektin e ri, projektin e rrëtës që përmëndë? Ato po presim ka prili maj me ardhë e më ndëj, shikojmë se... Po kusë po dujevëm, përsa ko do të pritë një ta realizoni? Një vjetë. Po flasë për jullë një vjeqare do tjetë? Po, periuda një vjeqare, kështu që ta shojmë. Sa do tjetë numri grave të komunës e po dujevës që do të përshimë? Për momentin ja kanë me qenë nëndë, mirë pa ty të kam mu donatorve, me ne, kështu që do të këqyrim... është ekipi përbashkët që do të punonin e këta aspekt? Po, se do të me këqyrë gratë cilatë një mend punojnë edhe kanë nevoj për këtë donacion. Monitoroni një farë mënyrë, zonja Daniela, gjithë punën që bëni në kuadrë të këtyre projekteve për të parë nëse eventualisht ka rezultatet të mira dhe meritoni përkrahje tutje? Gjithëse si, shikoni, projekti kryet me 31 janarë, mirë po... Pikrish sonë të kur edhe është emisioni. Ne vazhdojmë t'i monitorojmë dhe t'i përkrahin gratë në vokim. Ku do që t'ka mundësi për mi përkrat, do t'i përkrahim. U pagu, su pagu. Për sa për ju dhe pas ta ju vazhdojnë i monitorimë? Në varsisht për iniciativa sa ka me qevë. Në varsisht sa ka me qenë iniciativa e aftë për me vazhdu, e pan varun. E besoj që shumë shpejt se janë gratë afta, gratë zoja. Harova me tregu që zoja të utë është edhe juriste me profesion. Mirë, për s'ka pas rast kërkun me punu. Me punu në profesionin e saj dhe ka kalune në një profesion që po shpresoj që nuk jeni pënduar asë njëherë nga jo qëta. Bletaria është një biznes shumë atraktiv. Është një mirë, bilim sot mendoj që sëndë jetoj pa ta. Qa që shumë e toni, jeni një duke i masëme në punën që e poni.
Unë ju falenderoj shumë që ishit mysafire sonte, uroj të takuam edhe me rezultatet e tjera pozitive. Faleminderit edhe ju për përkrahje. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues që u shoqëruat me ne. Natyrisht ne biseduam për projektin më të ri që po realizohet nga EcoCos Women, qasja e grave në pronë si drejt në fuqizimin ekonomik të tyre. Ne e filluam këtë emision me storjen e realizuar në teren dhe me gratë të fërmere të cilat kanë arritur të regjistrojnë pronën e përbashkët apo të themi pronën bujqësore në emër të dy bashkëshortëve dhe flasim për rëndësinë që ka kjo dhe do doja që pikrisht ta përmbyllim prap këtë emision me atë storje të realizuar në teren ndërsa takimin tonë të radhës e lëm të hënën ashme, miru pafshim. Projekti ka për qëllim ngritjen e vetëdijes së grave të viseve rurale për të drejtat e tyre në pronësi dhe fuqizimin ekonomik të tyre. Njëkohësisht, projekti ka për qëllim përditësimin e rregullores për subvencione dhe grante ku gratë aplikuese që kanë pronë të përbashkët apo tokë të kenë përparësi gjatë marrjes së subvencioneve. Sipas Agjencionit Katastral të Kosovës, në fund të vitit 2019 janë regjistruar 4958 prona në emër të përbashkët, por nuk figurojnë sa prej tyre janë të destinuara për aktivitetet bujqësore. Jam fermere dhe bletore, ku kam mbi 30 koshere me blit, po ashtu kam edhe 5 krenë lëpë që mështure. Jam në regjistrimin e pronës së përbashkët me bashkëshortin. I këshilloj edhe gratë të tjera që të mirën me regjistrimin e pronës së përbashkët, sepse i ndihmon ato gratë në fuqizimin e tyre gjatë aplikimit për subvencione dhe grante në kushtet e barabarta të kënë përparësi. Unë që vëmë Sylbije Sahiti, jetoj në fshatin Babush të Mohaxherve, komuna e Lipjanit. Ne mirëmi me bim mjekësore aromatike. Pas kthimit nga Gjermania, kemi filluar të punojmë së bashku me bashkëshortin tim në fushën e bujqësisë. Regjistrimi i pronës së përbashkët na ka lehtësuar dhe mundësuar që të mbështetemi përveç donacioneve dhe subvencioneve të ndryshme. Sugjeroj që edhe ju t'i përkrahni gratë juaja që sa më parë të regjistroni pronat e përbashkëta për të përmirësuar mirëqenien e familjes dhe shoqërisë. Ne që sa vite mirëmi me bujqësi. E tërë familja jemi të angazhuar në këtë profesion. Unë si krye familjare jam munduar të jem krahtyre, por e pafuqishme. Jemi në proces të regjistrimit të pronës së përbashkët. Sot edhe unë, si çdo femër, mund të jetë pronare apo bashkëpronare e pronës e cila i takon. Tash e tutje besoj që ëndra ime për një biznis mund të realizohet. Që nga viti 2016, në fuqi ka hyrë udhëzimi administrativ për masat e veçanta të regjistrimit së pronës së paluqme në emër të dy bashkëshortëve. Neve, si ode noterve, obligohemi që në momentin kur dy bashkëshortët bëjnë kërkesë për regjistrimin e pronës së paluqme, atëherë obligohemi që të dy të jenë prezentë në mënyrë që t'i vetëdijsojmë se prona të blehet në emër të dyve dhe të regjistrohen si me pjesë ideale nga një e dyta. Ne i këshillojmë të gjitha gratë që vinë këtu në zyre dhe i tregojmë përparësit e këti udhëzimi administrativ. Vendi ynë ka shumë gratë të sukseshme në fushat e ndryshme, modele për të ndjekur e për të marrë shambull. Burrat dhe gratë janë të barabart para ligjit e si shoqëri duhet të angazhohemi të zbatojmë edhe në praktik të drejtat e barabarta me zinive.